Gjatë ditëve pas daljes nga SPAK, Ilir Meta e ka thënë vetëm një herë, faktin që u pyet për lidhjet me ndërtuesin Dot Doçi të kompanisë Lura, i cili prej vitit 2003 ka ndërtuar 5 komplekset Lura në Lalz, ku kanë marrë vila, Sali Berisha, Ilir Meta, ish drejtuesi i SPAK Arben Kraja, dhe një numër shumë i madh ministrash, ish ministrash dhe zyrtarësh të lartë. Faktikisht, nga 3 ore 20 minuta i mbyllur në SPAK, personi nën hetim Ilir Meta, një orë është pyetur vetëm për lidhje interesash që ka pasur dhe ka me Dot Doçin, ndërtuesin e komplekseve Lura në Lalz, i cili rezulton se është ndërtuesi i vilës e Ilir Metës. Lidhur me vilën luksoze të bazuar në dosjen hetimore të BKH, raportet e shish, antikrimit, drejtorisë e parandalim pastrimit të parave e në shumë denoncime, prokurorët i kërkuan Ilir Metës të përvonte me dokumente, burimin e pronësisë tokës, firmën ndërtuese, koston e ndërtimit, mobilimit, të mjediseve të jashtme dhe burimin e financimit të tyre. Ilir Meta nuk ka pasur asnjë dokument për burimin e lishëm financiar të ndërtimit të vilës, duke deklaruar se me financat janë marrë Monika Kryemadhi e vëllai i saj, por pranoi se punën ndërtimore ja ka bërë falas firma Lura, si mirënjohje për miqësinë me pronarin Dot Doçi. Ndërsa një ditë para tij, Monika Kryemadhi kishte deklaruar në SPAK se me ndërtimin e vilës ishte marrë Ilir Meta, por tha se dinte që tokën 1825 metër katror në Lalz ja ka dhënë Gentian Sula në gëmbim të një apartamenti 67 metër katror në Tiranë, ndërsa fondet i kishin dhënë mamaja e vëllai. Prokurorët e pyetën Ilir Metën se kur dhe në çfarë rrethanash ishte njohur me Dot Doçin, mbi çfarë motivesh po vazhdonte lidhjen e ngushtë me të, dhe nëse përveç vilës kishte marrë vila, apartamente e njësi tregtare të tjera nga firma Lura SHPK në Lalz, Durrës, Tiranë e Shëngjin. Ilir Meta u pyet nëse kur ishte kryeministër, zëvendës kryeministër, ministër ekonomie e kryetar kuvendi, deri më 2017-ën, e kishte ndihmuar apo jo Dot Doçin me leje ndërtimi, dhurime tokash shtetërore dhe një tokash bujqësore si gjoja fermeri Maminasit, me tapitë ligjit 7501. Sepse gjatë kohës kur Ilir Meta ka qenë në pushtet me PS-n, PD-n e Rilindjen, Dot Doçi ka marrë 181 hektar toka shtetërore në Lalz, ku ka ndërtuar 5 komplekset Lura, 110 hektar prej të cilave i ka marrë pasi Ilir Meta si ndërtoi vilën në Lalz. Personi nën hetim Ilir Meta u pyet nëse ai, bashkëshortja, prindrit, vjera, kunati apo vartës e miqtë të tij të besuar, kanë përfituar objekte banimi e shërbimi në kompleksin Petrela te bulevardi i ri në Tiranë, ose në komplekset në Lalz, Lura 2, nisur në vitin 2012, Lura 3, nisur në vitin 2013, Lura 4, nisur në vitin 2017, dhe Lura 5, nisur në vitin 2021. Si pas informacionit që disponon pamfleti, rezulton se BKH ka dorëzuar shumë prova për lidhje interesash të Ilir Metës me ndërtuesin mafios Dot Doçi, me styrë e ortakërinë në ndërtime, shitblerje fiktive dhe fshehje të shumë pasurive, por në muajin maj 2020, këto prova i kishte hequr nga dosja hetimore, ish drejtuesi i SPAK Arben Kraja. Mbështetur në disa indicie, Ilir Metës i është bërë një pyetje, nëse ka pronësi të fshehur te Movenpik Hotel në Lalzi Dot Doçit, që një herazi është edhe kompania administrimi apartamentesh, hotelesh, vilash, lokalesh e trojesh, krijuar më 12 korrik 2021 dhe inauguruar nga Ilir Meta Monika Kryemadhi në një darkë madhështore